uzotuese do përdor ligjin. Çfarë përdorimi bëri? Ndjek penalisht një zonjë 82 vjeçare në Nart se ajo ka ndërtuar një kotec pulash pa leje. Ndërkohë pallatet, katet, kullat mes Tiranës zot thotë se do i legalizojë në kundërshtim me çdo ligj. Ky është i lidhur ka me krye me krimin dhe drogën, drogën dhe krimin. Dhe kjo përbën një veshërsi tjetër për shqiptarët. Pasiguria e madhe i detyron ato të largohen masivisht nga Shqipëria. Varfëria në rritje. Shqipëria po polarizohet në mënyrë të rrufeshme. Do t'u jap vetëm një shifër. Vitin e kaluar, Instituti Statistikave thotë se Shqipëria pati një rritje ekonomike 9.3%. Çdo njeri kur e ndigjon këtë shifër thotë po ky qen ka vendi bumit. Po punësimi sa ishte, si pas Institutit Statistikave. Punësimi ishte u rrit gjithsejt me 0.4%. Ata që ka një ritme elementare e kuptojnë se 9.3% është mali drogës, i narko-eurove. Ska asgjë, spërkthehet në asgjë, në mirëqenje, në prosperitet për qytetarin shqiptar.